të jem sot në Gramsh bashkë me kryetarin e bashkisë për të inspektu punimet e ndërtimit të stadiumit, të këtij mini stadiumi, modest por modern, i bukur, i cili plotëson të gjitha kushtet për organizimin e ndeshjeve jo vetëm kampionatit kombëtar shqiptar, por edhe internacionale deri në një lloj niveli, pra një stadium i kategorisë së dytë. Unë dua ta falenderoj kryetarin e bashkisë për bashkëpunimin në ndërtimin e stadiumit, po jo vetëm kaq, për gjithë bashkëpunimin për zhvillimin e futbollit, le të themi edhe në këto anë, sepse futboll nuk luhet vetëm në Tiranë, Durrës apo në qendrat e mëdha urbane, por duhet luhet në në çdo cep të Shqipërisë, në çdo cep të të globit. Kënaqësi të, të që ju keni 250 fëmijë që luajnë futboll në në zonën e Gramshit, keni një ekip vajzash i cili është nga më kualitativët në kampionatin kombëtar shqiptar dhe uroj që të keni edhe me djem të njëjtin sukses që kemi edhe me vajzat dhe jam shumë i sigurt që ky stadiumi i ri dhe fusha tjetër që do bëhet për stërvitje pas stadiumit do t'i shërbejë jo vetëm ekipit vajzave, por edhe ekipit djemve për të shkuar akoma më më përpara. Uroj që të kemi sa më shumë fëmijë që të luajnë jo vetëm në në stadium, por edhe në fushën tjetër të stërvitjes që kemi në Gramsh dhe të edukohen nëpërmjet lojës tonë të futbollit. Edhe një herë falenderoj kryetar për gjithë bashkëpunimin, për gjithë mbështetjen që i jep futbollit, megjithëse t'i njohim vështirësitë që keni në në këtë qytet, por pasioni juaj ka bërë që ta ta ndihmoni atë. Shumë faleminderit president. Faleminderit edhe për vizitën, për inspektimin në këtë fazë të fillimit të punimeve, por doja t'ju falenderoja shumë për mbështetjen që keni dhënë Gramshit dhe sportit në Gramsh, veçanërisht dhe ekskluzivisht futbollit. Është një investim shumë i rëndësishëm për qytetin tonë, është një investim shumë i rëndësishëm për ekipin, por edhe për moshat, deri në arritjen e bërjes së një realizimit të një projekti tjetër për ndoshta një kompleksi sportiv stërvitor, edhe moshat do të do të kenë mundësi ta përdorin pra stadiumin dhe ambientet e reja të të stadiumit të qytetit tonë. Do të thoja që ky stadium i ri është fiks ashtu siç thatë ju një stadium i vogël, por shumë modern, dhe ashtu do të jetë, por është dhe një xhevahir i shtuar në kurorën e investimeve të qytetit tonë. Është një investim shumë i rëndësishëm, një investim që i shërben brezave, i shërben dhe fëmijëve që të kenë mundësi ta përdorin kohën në mënyrën sa më të shëndetshme të mundshme dhe larg veseve të këqija. Ky është një stadium që i ka të gjitha, do t'i ketë të gjitha komponentët, dhomat e zhveshjes, tribunën shumë moderne, 1500 vende, do ketë dhomat e arbitrave, të antidopingut, të mjekëve, të gjitha pra ambientet që parashikon një stadium i kompletuar. Pra, po sigurisht, do të kërkojmë edhe mbështetjen e mëvonshme të Federatës Shqiptare të Futbollit dhe tuajën personalisht që të vazhdojmë edhe me projektin tjetër për ta përmbyllur, po themi, atë zinxhirin e investimit në futboll për këta fëmijë dhe për qytetin tonë. Shumë faleminderit edhe një herë për mbështetjen dhe ta dini që Federata Shqiptare e Futbollit dhe ju personalisht zini një vend shumë të veçantë në qytetin tonë. Falenderoj shumë. Falenderoj dhe unë uroj që takohemi për ta inauguruar stadiumin në sezonin e ri futbollistik në shtator. Patjetër, faleminderit.